Ua kozakari. A e pjenon e modë si ta nxjerrë altin. Aty në qashe, në aeroport që quhet, e karin pjedh, atje në katror. A e pjenon e motër, si ta ula gjamin, pap, ta nxorë altin. Ha, ha, ha. Ku jeni se s'pju shof robt e motrat? O, fik në motër. Edhe pak rob shpije. E qia motën, këtë hapa live-in. Qia, si ka ardhë në motë, kam ardhë më drita plak shive, rregullum mjekrën, flok, gjanat, kam bo kështu make-up, qa quhen to make-up, tha shu, qa quhet kjo karë, se bo ftyrës. Mas. Mask, ha, se e gatrova. Qia motrën pjellë, ku ishim e ku jena. Shi sa i bukur jam tani, a shef? Po dhe me qunin në motër. Si varikarski do alë qift motrën. Ta shkërdhef motrën, me që unë jam varikars, pra qift motrën pjellë. S'po ish punë, le t'jam unë varikars, edhe më qi motrën ty. Ti bëj motrës ta të lapë mbyll. O, pjell motrë! Se ka njerëz që ne varikars, rëpshim. A do bëjmë imun një në motër? Ju shkërdheva në herën e familjes, pjell motra negativa. Shiva rob të shpisë. O që ju kam bo në motër. Ku jeni më së t'ju shof, o rëpshima? O, rob të shpisë i trema njerëz në plak varikar. U pas ka shpia që tore. Ah. Rob takot pas ka shpia që tore. Ore, po fik në motër dinja ves, kam qa karin me bo, rob. Sa të mrodh telefoni. E, na bini më njoni karikusi shifsha, rob. Qa karin bon shumë, e. Aj. A ke karikus në motër? A? O ta hongë sha zemrën. Ha, kjo a flori rob shpije. Kush ja ka i notin një hangët karin? E, bjerë në motër karikus. Erdhi njoni rob të puni karikusin rob shpije. O, pja motra. Oj, bjerë pak që ta në motër, pak që tu, pop, pop. T'ja unë zerri që tu të cepin. Bo, tu fikër për shpije. Bjerë vetëm ata. Vetëm pak ata. Kokën. Kokën. T'ja nxjerr vetëm kokën pak. Vin direkt zit ata. Ju të tregu ven. A kanë diri ik më ti qifsha rëptelca, rëpshime, bëshi mashka dhe pjedh rëpsh. E kanë di kare, ti ik më qifsha rëp. Po është bllokuar, o plak se kanë bërë, ka bllokuar ajëre. Po ora në motë ka problem live se live që ishte 7000 veta, o shoku. Po ka problem, a se shef si ikin ato? Mesazhe s'ka pjellë motë që i kap mesazhet. Shpërndona su shiva motrat. Hajde o plak se u fikër, ku të vish ti varikari, niku. Hajde më pëm live, hajde se u fik në motër. Shi sa çunat mirë ka rob të motër, respekte për gjithë njerëzit e mirë, ju negativat. Kam për t'ju shi. Motrat. Pjellë rëpsha. O rëp qima. O, ju shkërdhefsha motrat. A ka nej pjellë motër më se vjeq të del tek e tek rëp. Ku e ke anglezën, do bo fyt. Po që anglezën ose se kam gru, si shive rëp. E nxorra karin që do ju shima pjellën motër. A shia rëp në pjellë, mos mi troni për pjellë rëp. Ka të përzuna rëp të shpisë, ja kisha lanë qëtu, po kisha ato për jo të tërë, por 5 ditë. Thash ta qenë në Angli, mas 5 ditë vije prap, që karin ma boti kot. Se në gojë nuk ashtu, nuk prishem, ja dhon gojë, se du shumë më plak, du 2 orë. E du t'ja fusë në pjellë t'ja fort, aty vetë se futet kari në pjellë dhe rrinë nxehtë, a kupton? Nxehtë. A e pruna? Ha rëp të motra që erdhi që ky rëp të motrat. Ma i mallin vend. Shive rëp, ta je shef njerëzit e mirë. Boni njerëz pozitive, rëp pjellë motra, u qifsha motrat, negativa, rëp qima. Shive. Trujt zoti, ta prift zoti më, është sa çuni mirë. Kush po ti fustaj unë? Ku ta fustaj në bëllë? Po ku ta fustaj më plak, s'kam ku ma kariku. Ku ta fustaj më plak, s'kam ku ma kariku. Shive morën. Do më pëtë. Okej. Ku ma futa plak, se ke punë me kokë. A fute që aty? Nga të kemi ty vllai. Hajde. Ik bëni gjithë followers ti në motër. Shive. Tak, she sa çuni mirë. Rujt zoti familjen. O tasim, ku e ta ta sofsha motrën kar? Ku futet që kjo plak se se di rob? Ara mos shani pill motra u qifsha rob. S'bën a? I ka vari karin në shtëpi, sa do bën? E shive rob në pjell. Ja më puni ky shkaj. 10.000 lekë, thotë çfarë thot njoni, o kar kam lekun, o pol kari. Po s'ka punë aty, po s'ka tabakinë, na vlla, na se s'ka ku ma fut në motër. Gjime të tresh. E kena të benzin duket, a, papi, Shumë burë. Ku jeni o më të qima negativa? Qa menimi ke për negativat? A jam ju shi njerë në familje? Pila rob qa. Ha, dhe një si fatromin, rëpte. Ta fusëm bëth tatën, pjellë motrës tatën. E bëjmë i foto, rëpte motra, hajde e bëjmë i foto. Jo me Tedi më por, se Tedi vajlesh, ta hup audiencën. Respekte. Aty, që sa i bukur jam. Një të lutem. A bëjmë prepa? Po më kështu nga lartë. Ha, bënja një pak, takserate ke. Allah ta bëf zoti. Faleminderit. Qia modën sa fota kam bo. Natën. O ta sim këtë ta sof shanerin e familjes. Do të ma mbyllë për të mos, u fik. Sa për qind ke? Ha? Sa për qind ke? Sa i bukur dukem që të këtë telefoni jo? Sa për qind ke, Allah? Ku di gjon sa përqind thot aty karin, atje në fund krejt. Dhe kesh një 10%. As 10% si ke. Po të vinë aty, hajde ma ha karin. Hajde ma ha shit pëll karit, qifsha motrën pjellë, rëpshim. Pa vinë, e pjellë motrën, qifsha rëp. Hajde pra qifsha familjen, jo kur që ke telefoni. Rëp shkardhej, me na kini harë, na kini hongër karin, dje që tash rëp. Ah, se thonë jo golf kaç, golf lesh. A golf 5 edhe është tjetër gjë, a kupton, bam pi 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 pi, a be krahun, pi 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 pi. A be krahun, thotë, o pidh rëpsh. Jemi rrugës, po, po, prit, prit, karë se do vish. Po, lale, do rrihu ty të pres gjithë natën shtu, u thava ftoftit. Për sa të mbi i pordh, më shë se të rëgëjon. U jeni më të shtima! Jam ta fikër, se s'kam me mlonë, po s'kam se më shkrujt, rob. Me shkrujt në një mesazh. Hajde se na qatë karin, 10 minuta, 5 minuta, i ka rëp bari karsa. Karoca të vegjël. Ika se rëp të motë, më fik në në motër. Ika, ju rritë zoti, të cofi fama, cofi pidhi motrës tatë si për karit. Ikë se pa të qirë, rëp. Bari kars. Rosha po të bëjnë tri garoni, po se merret Aroni më ata për për mos tall karin, si qive motrën. Më kapi tuta, më kapi pidhi satam, qifsha motrën pjell. Ik, mërë, o, rëp shkërdhim, o, qifsha rëp, Leonora, e qifsha rëp mashkot pidh motre, e rëp qi mashkot, safi fama, e qifsha familjen, pidh rëpsh. Ika, ju rritë zoti sa të më fik në në motër, me rëp shpije. Ik se kam qysh parë se për thëmë po fiket, hajt. Sofi pidhi motrës tate, natën ju rritë zoti pozitiva. Negativa pidh motra, natën.